Përshëndetje shikues të televizionit Scan. Faleminderit që zgjodhë të jeni në shoqërinë e Parfum edhe për këtë fundjavë. Sot do të flasim për një temë tepër interesante dhe aktuale. Do të flasim pikërisht për të rinjtë dhe gjuhën e tyre të koduar. Për të qenë më në brendësi të kësaj dukurie gjyqësore, po asaj edhe sociale, kemi shkuar pikërisht në ambientet e Fakultetit të Historisë dhe të Filologjisë në Universitetin e Tiranës. Kam kënaqësinë t'ju prezantoj me një ndër pedagogët e departamentit të gjuhësisë, me profesoresh Elsa Skënderi Rakitllari. Përshëndetje profesoresh, faleminderit që zgjodhët të jeni sot këtu me ne. Përshëndetje, faleminderit, kënaqësia është ime. Çfarë është jargoni dhe a e flasin ato veç të rinjtë? Nëse do të jepim një përkufizim për jargonin, do duhet të themi që jargoni është një varietet të foluri që përdoret nga një shtresë e kufizuar shoqërore, nga një shtresë e ngushtë shoqërore, ose nga një grup individësh të cilët kanë të përbashkët profesionin ose moshën. Ky varietet gjuhësor përdoret me qëllim krijimin e një kodi që do t'ju mundësojë atyre komunikimin mes tyre dhe do të shmang ndikimet e të tjerëve. Çka do të thotë, do të shmang që të kuptohet prej të tjerëve. Çfarë karakteristika gjuhësore ka jargoni i të rinjve? Nëse do të flasim për karakteristikat gjuhësore të jargonit të rinjve, së pari duhet të kemi parasysh që jargoni nuk e flasim vetëm të rinjve, kemi edhe jargone të cilat janë të formuara në bazë të veçorive të profesionit për shembull ose në bazë të kriterit të moshës. Kështu kemi bie fjala jargonin e marinarëve, flasim për jargonin e zejtarëve, flasim për jargonin e narkomanëve, jargonin e të rinjve. Pra, në varësi të këtij kriteri përbashkues bëhet klasifikimi i jargoneve. Sa i takon karakteristikave gjuhësore të jargonit, mund të ndalemi në disa rrafshe të analizës dhe kjo është ajo çka bëjnë gjuhëtarët. Ndalen së pari nëse shohim në një rrafsh fonologjik, jargonin do të shohim që fjalët që janë pjesë e këtij varieteti gjuhësor kanë prirjen që të artikulohen, të nyhtohen, të reduktuara, të mos artikulohen në mënyrë të plotë. Nga ana tjetër, ndryshimet më kryesore i vëmë re në rrafshin leksikor ose në rrafshin semantik, ku kemi lëvizje të vazhdueshme të fjalëve dhe ku vihet re një farë semantizimi dhe risemantizimi i fjalës. Të gjithë ata që flasin një jargon të caktuar, në këtë varietet të tyre kanë prirjen që të krijojnë fjalë të reja, të huazojnë fjalë dhe shembujt shumë tipik janë fjalët që përdoren në jargonin e të rinjve, bie fjala të huazuara nga gjuhësi italishtja ose anglishtja dhe mënyra se si këto fjalë hyjnë dhe përdoren në shqipe është tepër interesante, sepse përgjithsisht përshtaten me modelet e fjalëformimit të shqipes ose me modelet e lidhjeve sintaksore që ekzistojnë tashmë në gjuhën shqipe. Shikoni për shembull rastin e të gjitha termave që na vijnë për një fushë të caktuar, siç mund të jetë kompjuteri apo siç mund të jetë informatika, teknologjia e kështu me radhë. Disa prej mediumeve ku shfaqet më së shumti jargoni është sigurisht Facebooku dhe rrjetet sociale. Pse sidomos të rinjt preferojnë të përdorin shkurtesat? Nuk është në fakt duhet bërë një saktësim i vogël, nuk është se e thash edhe theksova jargonin nuk e flasim vetëm të rinjt, jargonin një jargon të caktuar, sidomos të rinjt patjetër. Një jargon të caktuar e përqafojnë individ të një grupi të caktuar që duan në thelb të mos kuptohen nga të tjerët, që duan që të kenë intimitet brenda grupit dhe për këtë arsye edhe e krijojnë jargonin. Rasti i Facebookut ose i rrjeteve sociale në fakt më shumë se sa ka të bëjë me jargonin në mënyrë të drejtë për drejtë, ka të bëjë me prirjen e folësve për të të themi për të zbatuar atë që në gjuhësi njihet si parimi i ekonomisë gjuhësore, që është parimi sipas të cilit folësit kanë prirjen që të thonë sa më shumë, të përçojnë sa më shumë kuptim, mesazh, duke thënë sa më, duke përdorur sa më pak fjalë. Çka do të thotë se në këto raste është një prirje natyrshme të gjithë folësve për të shkruar me shkurtesa, pavarësisht se shkurtesat janë ndër të tjera edhe një ndër veçoritë gjuhësore të jargonit. Ashtu siç kemi veçoritë të tjera gjuhësore, për shembull, lojrat të ndryshme me fjalët ose shkurtesat, akronimet, që është një lloj i shkurtesave. Për shembull, po përmend disa. Të gjithë ose është gjerësisht mund të shihet në internet që në vend që të shkruhet fjala sepse shkruhet SPS, në vend që të shkruhet një shprehje e caktuar, qoftë edhe shprehje dashurie, e tipit të dua shumë, shkruhet TDSH. Të gjitha këto akronime janë edhe pjesë e jargonit, por janë të përligjura sepse në këtë lloj mediumi ku komunikimi lipset që të jetë sa më i shpejtë dhe i rrjedhshëm,
ekziston nevoja për të shkruar, për të kursyer kohë? A është i dëmshëm për gjuhën zhargoni? Sigurisht që jo. Nuk është i dëmshëm. Ka ekzistuar në fakt një prirje në gjuhësi për t'i parë zhargonet, por edhe të folë me disi më periferike, ndoshta edhe për shkak të peshës edhe të shtrirjes që kanë të lojtë të folmesh, por t'i konsideruar si të folme deficitare, apo si forma problematike, apo si forma periferike në kuptimin pejorativ të fjalës. Në të vërtetë, zhargoni absolutisht nuk është i dëmshëm. Çdo lloj varieteti në gjuhë ekziston sepse folësit kanë nevojë për këtë varietet gjuhësor. Çdo lloj varieteti në gjuhë ekziston sepse ju shërben nevojës primare të komunikimit të gjuhës që është edhe të zhargonit ndërkohësisht që është nevoja për të komunikuar. Sakoqë që një varieteti caktuar gjuhësor, qoftë ai edhe zhargon, e luan këtë rol, e luan këtë funksion, atëherë nuk kemi absolutisht se si të themi dhe është, themi metodologjikisht e pasakt, po edhe teorikisht e pasakt në pipamje gjuhësore të themi që zhargoni e dëmton gjuhën apo se gjuhës i vjen një e keqe. Zhargoni ekziston dhe është një mjet shumë i mirë që na ndihmon edhe për të kuptuar se si folësit që e përdorin këtë zhargon e shohin realitetin, se si e kanë gjuhësuar realitetin e tyre dhe por na ndihmon në të njëjtën kohë edhe për të bërë identifikimin e folësve, luan pra dhe një funksion identifikues për të bërë identifikimin e folësve dhe përkatësinë e tyre ndaj një grupi të caktuar, qoftë grup shoqëror, qoftë grup moshor. Mos respektimi i drejtshkrimit të gjuhës shqipe, a lidhet me përdorimin e gjerë të zhargonit, të shkurtesave apo fjalëve tuaja? Të falenderoj për këtë pyetje. Kjo sepse ekziston një farë keshkuptimi si kur problemet që ne kemi me standardin, na vinë bie fjale me standardin dhe me zotrimin e normës edhe drejtshkrimore. Mendojnë si kur janë probleme që na vinë për shkak se folësit flasin dhe parapëlqejnë të flasin varietetin e tyre dialektor, të folmen e tyre. Dhe për këtë arsye nuk e njohin mirë standardin. Në fakt, problemet që vinë në këtë aspekt nuk janë probleme që lindin për shkak të zhargonit të këtë rast, përdorimit të zhargonit. Janë probleme që lidhin me një njohuri të cunguar që kanë folësit. Çdo folës duhet i bie ka përpjesë që të jetë themi folës efektiv dhe të komunikojë në mënyrë të efektshme në çdo lloj situate ligjërimore. Çka do thotë, nëse ai është në shkollë dhe nëse ai është një folës caktuar shqipes, të themi punon në institucione shtetërore, përgatit shkresa, është në praktika të këtij lloji, atëherë sigurisht që duhet të njohë fare mirë dhe të përdor standardin dhe duhet të respektojë normën drejtshkrimore. Por nëse një folës është duke konsumuar një bisedë me miqtë e tij në grupin që ata kanë në WhatsApp, çfarë nevoje ka që ata të duhet ta respektojnë me patjetër standardin? Le të ndalemi pak tek mësuesit të shkollave. Çfarë përgjegjësie kanë ata për t'u mësuar nxënësve dhe të rinjve drejtshkrimin e gjuhës shqipe? Përgjegjësia është e shkollës në radhë të parë dhe është e drejtë për drejtë, përpara se sa shkolla t'u mësoj se sigurisht flasim për fëmijë që janë tashmë folës anëtarë të gjuhës shqipe dhe nuk është se ju mësohet shqipja nga fillimi, ata shkojnë në shkollë me një varietet të tyre, me një të folme të caktuar. Por e rëndësishme është që shkolla t'u mësoj përpara se sa të themi që t'i mësoj vetëm që ti të respektojnë mirë standardin, të flasin në standard, ose të respektojnë dhe të zotrojnë shumë mirë normën drejtshkrimore, sigurisht që kjo është detyrë e shkollës, por mbi të gjitha duhet ju të mësoj që të jenë pikërisht folës efektiv, të mësojnë ta përdorin gjuhën në mënyrën e duhur, në sipas situatës dhe kontekstit ku po ligjërohet, ku po kryhet ligjërimi. Në varësi të kësaj, nëse ata mësojnë të jenë folës efektiv, atëherë sigurisht që do të jenë folës të suksesshëm dhe kjo është po kaq e rëndësishme sa ta zotrojnë mirë standardin. A ka studime për gjuhën e zhargonit dhe të internetit? Për fat të mirë, po, kemi studime dhe studimet sa vinë dështohen në fakt dhe kjo është një karakteristikë, kjo është një veçori e mirë dhe diçka për t'u lavdëruar. Do të përmendja disa, përgjithsisht studimet me natyrë sociolingvistike i shohin tematikat e zhargonit në përgjithsi, por ndalen dhe tek gjuha internetit. Kështu për shembull do të përmendja studime të kryera nga autorë si për shembull profesor Gjovalin Shkurtaj,
kolegët e mia Anila Çepani dhe Kleti Satka kanë kryer studime përkatësisht në fushën e internetit, por dhe në fushën e jargonit. Ndërkaq një studim shumë i mirë kohëve të fundit është studimi i profesor Shizai Rokat që flet për pikërisht për jargonin dhe për nevojën për ta studiuar atë përmes një qasjeje deskriptive. Përpara se sa folësve t'ju thuhet se si duhet ta flasin gjuhën, detyra parsore e gjuhëtarëve është që ta përshkruajë një varietet të caktuar. Të thonë përse këto forma gjëllin, përse janë të përligjura nga komunikimi dhe përse kemi nevojë për to. Të gjitha këto janë elemente shumë të rëndësishme kur ne zgjedhim qasjen tonë gjuhësore për ta kryer këtë studim. A ka një mënyrë për ta pastruar gjuhën shqipe nga të gjitha fjalët e huaja, nga huazimet? Ka pasur disa, të themi, përpjekje për ta pastruar gjuhën dhe një përpjekje lapidare për ta pastruar gjuhën nga fjalët e huaja ka qenë ajo e rilindësve me prirjen e tyre që u quajt prirja puriste, pastruese e gjuhës dhe kjo që një prirje që në fakt solli disa produkte interesante, për shumë po të kemi parasysh fjalën dritare në vend të fjalës turke pencere, ose fjalën fletore në vend të fjalës defter, janë të gjitha fjalë cilat kanë ardhur prej kësaj llojnisme pastruese dhe ndaj gjuhës. Por jo të gjitha propozimet e tyre u përqafuan. Dhe për shembull, ndër të tjera ata propozuan që universiteti të mos quhej universitet, por të quhej gjithmësimet, që lënda e gjeografisë të quhej dhe shkronjë. Që bicikleta të quhej dyrotak. Të gjithë këto shembuj interesant na bëjnë të kuptojmë që pavarësisht se gjuhëtarët mund të veprojnë përmes të themi recetave për atë se si gjuha duhet përdorur, gjuha në vetvete dhe folësit kanë dinamikat e tyre të ecjes dhe të zhvillimit, që nuk mund të diktohen nga dhënia e rregullave në mënyrë paraprake. Kështu që sot tani, nëse huazimet ekzistojnë në gjuhën shqipe, që absolutisht ekzistojnë, do të thotë që ekziston sepse folësit kanë nevojë për të. Unë nuk jam pjesë e atyre që i shohin huazimet e shumëta si të dëmshme për gjuhën apo si të themi dukuri që varfërojnë gjuhën. Jo, absolutisht nuk është kështu. Nëse një huazim ka hyrë, do të thotë që në një situatë të caktuar folësit kanë nevojë për këtë fjalë të huaj dhe do ta përdorin atë për sa kohë që ta kenë nevojën. Sigurisht që e mira është që të kenë njohje sa më të mira gjuhësore të tipit të dim për shembull që experience dhe përvoja në njëta gjë. Dhe e mira është që të mos përdoren në mënyrë bashkëvajtëse me njëra tjetrën. Më kujtohet për shembull një reklamë në televizor ose në radio dikur ka qenë që për një kompani udhëtimesh ku për ndër të tjera thuaj me përvojë dhe experience, por çfarë ishte thënë? Ishte thënë një të gjë. Domethënë, është në ndonjëherë i kemi të nevojshme fjalët e huaja kur ato sidomos hyjn bashkë me dukuri të caktuara, që siç e përmenda në fillim mund të jenë të lidhura me fushën e informatikës, ose kur hyjnë si terma, ndërsa në raste të tjera këto lloj dukurish të themi, këto fjalë të huaja që hyjnë, mund të thjesht të bëjnë ciklin e tyre dhe të dalin nga gjuha, të shihet që nuk është e nevojshme për këtë, por se si fjalët hyjnë dhe dalin, se si huazimet hyjnë dhe dalin, këtë nuk e përcaktojmë dot ne gjuhëtarët dhe asnjë grup i ngushtë studiuesish. Janë absolutisht dinamikat e vetë gjuhës. Dhe diçka të fundit, një mesazh për gjithë të rinj që po ju ndjekin në këto momente. Mesazhi që do të kisha për të rinjt është që sigurisht ta duan gjuhën e tyre, sepse është mënyra më e mirë për të kuptuar se si ne shqiptarët jemi qasur realitetit. Dhe nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që të njohin të gjitha dhe sa më shumë varietete të gjuhës që të jetë e mundshme, por me të gjitha që të mësojnë të bëhen folës efektiv, të dijen dhe ta zotrojnë shumë mirë normën drejtshkrimore dhe ta përdorin drejtshkrimin dhe ta respektojnë atë aty ku duhet, ku është e domosdoshme, por në të njëjtën kohë të jenë edhe folës të jenë në gjendje që të përdorin dhe varietete të tjera në funksion të nevojave të tyre të komunikimit, gjë që jam e sigurt që ata e zotrojnë tashmë dhe ja kanë arritur. Profesoresh, faleminderit shumë për këtë bisedë kaq të këndshme dhe informuese. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve dhe shumë suksese.